Në lajme ju ftoj të ndishtni, Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike bën përgjegjës Kryeministrin Rama për vendimin e KQZ-s për të mos njohur më Ivi Kason si përfaqësues ligjor të PD-s në zgjedhjet e 6 marsit. Për Berishën dhe mbështetësit e tij, urdhëruesi i këtij vendimi është Edi Rama në mbështetje të pengut të tij Lulzim Bashës. Qytetarët shqiptar janë ftuar nga Kryeministri Rama të përgjigjen pyetjes nëse duhet legalizuar apo jo kanabisi për qëllime mjekësore. Majoranca ka gati draftin për një ligj të posaçëm për kanabisin mjekësor, por me sa duket Rama pret të testojë fillimisht opinionin publik. Dhjetë emigrantë të palishëm nga lindja e mesme janë mbajtur peng prej disa kohësh në një banesë në zonën e Laprakës në kryeqytet. Trafikantët u kishin marrë telefonat dhe kërcënuar familjarët e tyre për të kryer pagesat e transportit. Në pranga kanë rënë 3 persona, 2 prej tyre të huaj. Veriu i vendit vion të mbizotrohet nga i ftohti ekstrem në qarkun e Dibrës, termometri ka shënuar minus 16 gradë Celsius. Shumë zona vijojnë të jenë pa energji elektrike dhe ujtëpishëm nga ngrirja e tubacioneve, ndërsa probleme ka edhe në disa akse kombëtare nga prezenca akullit dhe dëborës në rrugë që ka vështirësuar qarkullimin. Zgjedhjet për president në Federatën Shqiptare të Futbollit kanë bërë që situata të acarohet në mënyrë ekstreme. Burime nga Bashkia e Tiranës bëjnë me dije se do ta dërgojnë Armand Dukën në hetim ndërkombëtar me akuza të shumta. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.